Lulzim Basha figuron ende kryetari i Partisë Demokratike edhe pse publikisht ka dhënë dorëheqjen nga drejtimi i partisë që në mars të vitit 2022. Në dokumentet e dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nga avokati i PD-s Indrit Sefa, është paraqitur dhe një vërtetim i gjykatës së Tiranës që mban datën 1 mars 2023. Në këtë dokument gjykata fakton se kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë është Lulzim Basha. Në një tjetër dokument të dorëzuar në KQZ nga Partia Demokratike, kryetari Lulzim Basha i jep autorizimin për kryerjen e procedurave ligjore të personave të tjerë të këtij subjekti politik. Konkretisht, Lulzim Basha autorizon në kryetarin Enkelejt Ali Bejaj, sekretarin e përgjithshëm Gazmend Bardhi dhe sekretarin për çështje ligjore Indrit Sefa që të kryejnë procedurat ligjore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Procedurat për të cilat autorizohen janë regjistrimi i kandidatëve dhe përfaqësimi i Partisë Demokratike në të gjithë institucionet zgjedhore. Dokumenti autorizimit mban datën 18 mars 2022, i firmosur dy ditë para dorëheqjes publike të Bashës si kryetar dhe në të theksohet se është i vlefshëm derisa të jetë revokuar nga kreu i Partisë Demokratike. Dokumentet e dorëzuara në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve mbajnë firmën e Enkelejt Ali Bejaj dhe sekretarit për çështje ligjore Indrit Sefa.